momenti tani për të mirëpritur të ftuarin tonë të dytë dhe për të diskutuar për një term apo për diçka që vërtet shumë njerëz ndoshta nuk mund të kenë informacion, por që sigurisht duan të dinë. Do të flasim për misionin e paqes dhe do të flasim për familjen mbi të gjitha. Do të flasim për gjithçka ndodh mbi bazë vlerash dhe kulturash. Dhe për këtë e kemi nderin që sot në studio të kemi zotin Gani Roshi, president i Federatës së Familjes. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi e jona dhe së bashku me Stelën në fakt do donim të dinim pak më tepër se çfarë është Federata e Familjes. Se t'inglon pak sa të çuditshëm për gjitha të njerëz të cilët të ndoshta nuk e dinë dhe s'kan një lloj informacion. Është e vërtet. Federata e Familjes është një aleancë globale e familjeve të cilët kanë përkushtuar dhe dedikojnë ekzistencën e tyre paqes. Duke filluar nga vetja e tyre, nga paqja brenda familjes, harmonia brenda familjes, pastaj në komunitet, pastaj në shoqëri, nivel kombëtar, edhe ne flasim për paqen botërore në fakt. Duket si fjalë shumë e madhe. Por fillon nga familja jote. Paqja universale. Paqja universale. Kaq e bukur në koncept, por ndoshta e vështirë për t'u arritur apo jo. Megjithatë ndoshta me misionin që ju keni nisur, me nisma goxha të rëndësishme, humane, deri diku kjo paqja është edhe arritshme. Nuk mund të mbetet kaq koncept apo jo vetëm tek njerëzit. Në fakt gjithçka fillon me individin. Natyrisht. Edhe nëse individi mendon që mund të krijohet paqja botërore, ajo fillimisht duhet fillojë tek ai. Nëse ai është në paqe me veten dhe është në paqe me njerëzit që i rrethojnë, aty fillon paqja botërore. Nga dëshira jon pra, për të bërë gjëra të mira apo jo për të arritur paqen edhe pse jo patur një frym pozitive. Në fakt ju momentalisht edhe pse jemi në muaj ngushtë, zyrtarisht jeni në një periudhë ku aktivitetet shumë intensive. Keni nisur aktivitete të cilat qëllim kanë këtë paqe, kanë humanizmin apo jo dhe ndihmën që i referohet familjarëve dhe familjes apo jo. Patjetër. Në fakt, periudha e verës për ne është shumë e ngarkuar. E jo si gjithë tjerët ne shfrytëzojmë për pushime, edhe pse nuk kemi kundër pushimeve, i pëlqejmë ato. Por në fakt, në periudhën e verës të rit, të cilët janë ndjekës dhe antarë të Federatës Familjes, kanë periudhën e tyre të pushimeve dhe kanë mundësinë për të aktivizuar më tepër në trajnime, në seminare, në aktivitete. Ndaj gjatë verës, ne organizojmë shumë aktivitete dhe në këto momente që ne po flasim janë dy projekte që po vazhdojnë. Është një projekt që është një bashkëpunim midis Federatës së Familjes në Shqipëri dhe Federatës së Paqes Universale në Hungari. Dhe janë 15 të ri nga Hungaria dhe 15 të ri nga Shqipëria që kanë ardhur së bashku për të diskutuar mbi kapërcimin e stereotipeve gjinore. Probleme që ekzistojnë në familje, dallimet midis gjinisë e kështu me radhë. Dhe projekti në fakt do jetë i fokusuar në zonën e Kamzës, ku ato do të bëjnë edhe një studim mbi stereotipet gjinore atje. Por më e rëndësishme është kur i shikon ato që janë kaq të predispozuar për të punuar, edhe të harmonizuar me njëri tjetrin. Që dal nga dal shkrihen kulturat, shkrihen mendimet edhe përfitojnë nga njëri tjetrit. Krishtu do të është një eksperiencë e bukur sepse është edhe kombim kulturash dhe eksperiencash. Patjetër. Vërtet të tjerave. Në fakt, në qoftë se do të flasim pak më tepër për funksionimin e Federatës së Familjes, e natyrisht për të kuptuar se çfarë roli kryen edhe mbi çfarë baza ndërtohet, si funksionon Federata e Familjes. Okej, së pari Federata e Familjes udhëhiqet nga një vizion shumë i madh, që e shikon njerëzimin si një familje e madhe mbar botërore në një Zot të vetëm, pavarësisht dallimeve fetare, kombëtare, racore e kështu me radhë. Dhe parimi i dytë shumë i rëndësishëm i Federatës së Familjes është që familja është shkollë e paqes dhe e dashurisë. Është vendi ku njerëzit mësojnë të krijojnë marrëdhënie. Gjë e më rëndësishme në jetën njerëzore është të dish të krijosh marrëdhënie. Të krijosh marrëdhënie dhe ky është misioni juaj. Dhe vendi i parë ku çdo njeri fillon të mësojë të ndërtojë marrëdhëniet e tij është familja e tij. Ndaj ne e shohim familjen si shumë të rëndësishme dhe shumë të shenjtë. Ashtu sigurisht duhet të jetë në fakt. Ashtu siç është konsideruar historikisht, veçanërisht nga kombi ynë, dhe ruhen akoma disa vlera shumë të çmuara të saj,
Por nuk mungon dhe pjesa tjetër apo jo në këtë konstatim tuaj. Patjetër, edhe stereotipi gjinor sigurisht është prezente në realitetin tonë. Është vërtet. Nëse do të flasim pikërisht për këtë temë, a ruhet ende i shenjtë koncepti i familjes në Shqipëri nga ajo që ju keni parë? Unë them që ruhet. Ruhet mjaft i shenjtë dhe patjetër që ekziston edhe një anë tjetër e medaljes që për shkak të vlerës dhe shenjtërisë ajo ka, shpeshherë ka edhe keq përdorim të marrëdhënieve brenda familjes apo të autoritetit të prindërve apo të bashkëshorëve ndaj njëri tjetrit të kështu me radhë. Por në Shqipëri vazhdon të jetë akoma e fortë. Ky është konstatimi gjithashtu i gjithë të huajve që kanë ardhur në Shqipëri. Federata e familjes ka degë në 194 vende të botës. Ndaj ne kemi shkëmbime të shpeshta, por ato kur vinë në Shqipëri kjo është gjëja më e veçantë që ato ndjenë, përpos shumë problemeve që ne kemi. Pjesën e familjes. Madje porosia e tyre ka qenë, i lutem mos e humni këtë thesar, sepse shumë nga kombet tona e kanë humbur dhe po përpiqen që ta rigjejnë, por shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Në fash fresher kemi thënë që realiteti shqiptar sigurisht me luhatje të cilat janë normale në fundit, por shpeshherë të paktën një ndër vlerat e forta që shqiptarët kanë ruajtur është ajo e familjes apo jo në raport. Dhe ju e konstatoni këtë dhe në bazë të eksperiencave që keni konfirmuar me të huaj që në mënyrë vazhdueshme janë pjesë e angazhimeve tuaja apo jo. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Dhe patjetër që ne përfaqësohemi që në familjet tona shqiptare të fusim edhe një frym tjetër që nuk janë vetëm familjet shqiptare, më të mira. Në fakt, ne përshkojmë drejt globalizimit. Kështu që pa tjetër që ne do të ndikohemi nga kulturat e tjera, kulturat e tjera do të marrin nga kultura jonë. Rëndësishme është që ne të mbajmë tek ajo që parë është universale dhe e çmuar në familjen që kemi. Por jo në disa traditet të cilat na pengojnë për të... E qarë. Për të cëpër para. Sigurisht, në fakt, familje duhet i orientojë gjithë njerëzit dhe është më tepër në një shoqëri ku ka edhe familje goxha të shëndosha që meren si shëmbull, unë di që juve përcaktoni edhe ambasador të paqes në botë, që sot njihen apo edhe vlerësoni personazhe të tjerë. Mund të na tregoni diçka nga kjo eksperiencë? Në fakt, projekti i ambasadorëve të paqes është projekt i Federatës Paqes Universale, e cila është organizatë si motor dhe partnerën në aktivitetin që ne po zhvillojmë, e cila gjithashtu është një aleancë globale tashmë e individve dhe organizatave që janë përkushtuar paqes botërore. Dhe ky projekt që është shumë i mirë pritur dhe është zhvilluar në mënyrë të jashtëzakonshme në botë, janë mbi 200.000 ambasadorët paqes, të cilët kanë marrë këtë titull në 10 vitet e fundit, në fakt. Dhe titullin e ambasador i paqes e marrin ato persona, ato individ, të cilët në jetën e tyre tregojnë një devotshmëri dhe një përkushtim ndaj të tjerëve. Pra që jetën e tyre ja përkushtojnë familjes së tyre, patjetër, por shoqërisë, kombit të tyre. Pra bën një jetë për hir të tjerëve. Dhe në të përmëndim ne në Shqipëri disa nga personajet për t'ja prezentuar ndoshta dhe publikut, ndim të themi apo? Në Shqipëri ne në fakt jemi shumë krenarë, që sepse Shqipëria dhe nivel botëror është prezentuar me një nivel shumë të lartë ambasadorëve të paqes. Ne kemi rreth 1400 ambasadorëve të paqes në Shqipëri edhe në Kosovë, duke filluar nga figurat më të larta të kombit tonë. Ishë presidenti Mojësiu, ishë presidenti Mejdani, janë nga ambasadorët e parë të paqes, një numër i madh i politikanëve, janë mbi 200 akademik, profesor, rektor të universiteteve tona në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, udhëheqës të organizatave të ndryshme, zonja që janë drejtues të organizatave të grave, deri tek të rinj të ambasadorët paqes. Dhe ish presidenti Mojësiu është edhe antar i këshillit global të ambasadorët paqes. Me një mision edhe më të madh, pra, edhe më të rëndësishëm. Që ai përfaqëson kombin ton në këshillin global të ambasadorëve të paqes. Është rëndësishme fakt kur në të tilla nisma bashkohen edhe personazhe të rëndësishëm të jetës në vend, apo jo?
rëndësishme. Ka edhe një vlerë tjetër në pasurimin e të gjitha këtyre nismave tuaja të rëndësishme, besoj. Federata e Paqes Universale në fakt ka disa qëllime mjaft fisnike, që patjetër një ndër to është familja, që e konsideron vërtet si sigurinë e themelit të shoqërisë dhe shkollë të paqes dhe të dashurisë. Por gjithashtu një nga synimet e Federatës Paqes është edhe harmonia ndërkombëtare dhe ndërfetare. Pra harmonia midis kombeve në sferat akademike, politike, shkencore, por gjithashtu edhe harmonia ndërfetare. Dhe gjitha besimet të bashkojnë propjekit të tyre për një qëllim të vetëm. Si është procedura, si është të bësh pjesë, ose si mund bësh pjesë e federatës tuaj, qoftë një ri, apo qoftë një individ tjetër, ku mund të drejtohet dhe çfarë karakteristika është duhet të ketë një individ i tillë? Okay, kemi dy organizata për cilët flasim. Jo, flasim për organizatën, qoftë sepse e thamë, folëm për personazhet e famshëm të cilët e bëjnë këtë gjë nëpër botë, dhe rikthehemi tek familja, tek ajo baza që natyrisht edhe ato personazhe të cilët flasin për paqen në të gjithë botën dhe sot na përfaqësojnë ndenjësisht, kanë edhe familje të shëndosha. Për shembull, flasim për zotin Mojsiu, që është një figurë tepër e rëndësishme, apo zotin Mejdani, që familja e tyre është e shëndosh dhe nuk ka një orë tronditje, qoftë edhe në historinë e lajmeve që ne kemi patur nëpër media. Dhe qëndrojmë te familja duke thënë që një individ i ri e ndjen dhe e ka të lindur atë ndjenjen për familjen që në shqiptar sigurisht e kemi. Por që do të kontribuaj edhe ndoshta në një nivel tjetër, siç jeni ju, nivel federate. Në këtë sens flas çfarë karakteristike duhet ketë një individ që qen pjesë e federatës tuaj. Së pari, federata e familjes është e hapur për të gjithë njerëzit, për të cilët duan që të aderojnë apo të aktivizohen në të. Normalisht ato do të marrin një informacion në bazë mbi parimet të cilët e udhëheqin këtë federatë, dhe për këtë qëllim ne organizojmë seminare të ndryshme ku shpaloset gjerësisht filozofia që udhëheq federatën e familjes dhe në fund është vetë personi i cili vendos nëse dëshiron që të aktivizohet ose jo. Një gjë që mua më ngacmon është të rinjt, sa e kuptojnë realisht thelbin e të qenë një familje të shëndetshme, sa duan ta ruajnë atë dhe sa të rrënjosur e kanë në mendje që për të krijuar një familje të shëndetshme në të ardhmen. Juve keni besoj kontakte me të rinj? Po, në fakt ne zhvillojmë shumë aktivitete me të rinjt. Dhe ky është thelbi i gjithë edukimit dhe trajnimit tonë. Përpiqemi që tek të rinjt të promovojmë modelin e familjes së shëndetshme dhe këtë model marrëdhënies brenda familjes ne duam që ta promovojmë edhe në nivelet e tjera të marrëdhënieve. Edhe në marrëdhëniet e punës, edhe në marrëdhëniet shoqërore apo edhe në marrëdhëniet më të larta politike. Modeli më i mirë do ishin marrëdhëniet familjare, ku ka pastëti, ku ka sinqeritet, ku ka besueshmëri dhe gjithçka që ti bën ka kuptim. Dhe jo prapa skena. Dhe natyrisht edhe ku flasim për familjen, mund të themi që një pjesë e rëndësishme dhe një nisëm e rëndësishme së të mos në punën tuaj në edhe të rinë, që ju i përmëndët janë bashkuar në këto nisma madje me një predispozitë madhe, apo jo, për të arritur gjërat më dha, duhet thënë, jo gjërat vokla. Vizioni që ne japim është mjaft i madhë, por kur shkon në praktik, gjërat nuk janë aq të lehta. Për shembull, gjatë kësaj periudhe të verës, ku të rritë pas një trenimi dy javor kanë shkuar në për qytete dhe po vazhdojnë trenimin punën në skuadër, një nga aktivitetet që ato do bëjnë është që në fund të kësaj periudhe, në fillim të shtatorit, ato do të zhvillojnë një aktivitet për të mbështetur fëmijët jetim të nënave, në fakt nënat me fëmijë jetim. Dhe ato gjatë saj kohë do mbledhin edhe disa kontribute nga qytetarët. Por në fakt në mënyrë individuale, gjithsecili apo do dalë të mbledh kontribute. Po, por jo me qëllimin e thellë që se sa ato do të kontribuojnë. Por në fakt qëllimi patjetër që është mbështetja, ne duam që në fillim të shtatorit për të paktën 100 fëmijë jetim të mund sigurojmë bazën materiale për fillimin e vitit të ri shkollor, por nga këndvështrimi i të rive të federatës që trajnohen për këtë vullnetarët, në fakt ato do të vizitojnë
familjet e zakonshme, familjet në fshat, në qytet. Kudo. Dhe jo familjet që mund të kenë para. Çdo lloj familje. Pra qëllimi i thellë është që ato të njohin realitetin e familjes shqiptare. Në të gjitha format që ato janë, jo detyrimisht në format më të mira të mundshme. Nuk është qëllimi për të mbledhur. Qëllimi është ata vetë të shohin se si është realiteti i familjeve. Dhe shpesh ajo çfarë përjetohet është ka shumë familje të varfra që janë vërtet në gjendje shumë të vështirë që kur përballen me një vullnetar të tillë, duan t'i japin gjithçka. Natyrisht. S'kan mësi t'i japin asgjë, por të paktën sa të hajde të pish një gotë ujë apo edhe kjo është ajo çfarë është më e çmuar për sepse këta të rinj do të marrin shembuj konkrete për të kuptuar se familja mund të realizohet nëse në të gjitha format për ta prekur nga afër. Kjo është qëllimi i vërtet. Na vjen mirë në fakt që ka edhe nisma të tilla, kaq të rëndësishme ku vlerë është familja dhe vetë individi. Zotë rosturojmë shumë suksese. Të falenderojmë që ishe sot me ne, që zhvilluam diskutim kaq interesant. Faleminderit juve dhe urime për emisionin. Ishte kënaqësi. Dhe kështu kemi përfunduar të dashur miq edhe këtë transmetim të ditës së sotme. Natyrisht është vetëm dita e dytë e transmetimit për këtë javë, do të jemi gjatë së bashku, ndërkohë që takimin e radhës së nesër në orën 7. Natyrisht deri nesër keni kohë për të bërë gjëra të bukura, zhverë, është muaj gusht, mund të qëndroni në Channel One dhe programacionin që ofrohet, për ta kofshë.